Strukturat e drejtoris vendore të policisë e korqës në përshpunim me DVP Fier dhe Vlor finalizuan operacionin policor të koduar koordinimi së rezultatit cili të bëkapja dhe ndalimi shtetasit shpalur në kërkim. Lësë, 31 vjetë, Zhbanuaz Gjilan Kosovë, i dënuar më parë përve për më penalet ma shtrimit, shtetasit më sipërm, rezultoni shpalur në kërkim në qarqet vlorë e Ilbasan Tiran e Fier për më penalet të ma shtrimit si më poshtë. Dukat e rrethi gjyqësor të Vlorës, e ka dënuar me 2 vjetë burg pasi në përmjet mashtrimi që ka bërë të këtë 2 persona. Në kohë të ndryshme, dyshohet se ka përfituar një shumë bi 10.000 euro. Gjukata e arethi Gjus Orel Basan, ka lënë në fuqi vendim në gjukatë Sapeli Durës, e cilja ka caktuar në dajtim mas sigurisë siguris në burg, përve përën penalet mashtrimit kërën bashkëpunim. Gjukata e arethi Gjus Orel Tiran ka caktuar masat e sigurisë arres në burg, pasi kështetas në disa raste ka përfituar me antë mashtrimit shumë aparash duke shqitur njetet mara me qiram. Ponda nda i këti shteta, si për e time dhe nga seksioni për krimin ekonomik-financiar, në drejtorin vendore të policisë firë, në bëshpunim me prokurorin pasi kër shtetas, me antë mashtrimit ka përfituar nga një shtetas në levan të firit një shumë prej 850.000 lekësh. Shtetas i lësë, në momentin kur shërbimet e policisë legjen urë i kanë kërkuar të ndaloj, nuk është bindur urë të tyre dhe ka tentuar të lergohet me mjetin të bëndës, por une utralizua dhe uvunë pranga gjatë kontrolit fizik nda i ti, ju gjetë një kartë identiteti shqiptare dushuar se si falsifikuar, si dhe në mjetë ju gjetë një thikë dhe një sopat e cila ju sekuestrua me cilësin e provës materiale. Nga specialist për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë e Korqës u bëgjith ashtu arrestimin flagrants i shtetasve, këhë, 66 vjetë zhbanues në vazhtemi Malic, Arrestimi i tij u bë pas një në dieshmën lagjë në Unë në Korçë, gjatë një konflikti për motive të dobta. Kryshtetas dyshohet se ka plagosur me mjet në prehës shtetasin GC 25 vjeç, banues në Vloçisht, në Mali, si dhe shtetasin SG 30 vjeç, banues në Korçë, të cilët aktualisht ndodhen në Spitalin e Korçës në kujdesin e mjekëve. Dhe atë 21 vjeç banues në Korçë Arestimi ti u bë pasi kushtetës në datat 24 pari 2020 dhe 25 pari 2020 në legje nëmër 1 dhe nëmër 10 qytetit korqës dushojtë se ka vjedhur në banesat e shtetas VAP dhe RM pa isi elektroshtëpjake dhe disa orendit të ndryshme.